Prokuroria Themelore në Prishtinë ka ngritur akt akuzë ndaj drejtorit të klinikës së kardiologjisë dhe shefit të njësisë po asaj klinike për veprën penale, cënimit të drejtave në marrëdhëniet e punës. Ngritja akt akuzës është konfirmuar edhe nga zëdhënësia e prokurorisë Laureta Ulaj. Ju njoftojmë se Prokuroria Themelore në Prishtinë më 31 maj ka ngritur akt akuzë kundër E.H dhe L.K. Ndërkaq nga gjykata themelore në Prishtinë kanë theksuar se akt akuza është pranuar me datën 14 qershor. Referuar kërkesës tuaj për informata, ju njoftojmë se gjykata themelore në Prishtinë, departamenti i përgjithshëm, divizioni penal, më 14 qershor ka pranuar akt akuzën nga Prokuroria Themelore në Prishtinë lidhur me çështjen penale ndaj dy të pandehurve L.K. dhe E.K. për shkak të dyshimit të bazuar se në bashkëkryerje kanë kryer veprën penale cënimi të drejtave në marrëdhëniet e punës. Ndaj iniciimit të kësaj procedure penale kanë reaguar edhe nga Shërbimi Spitalor, Klinik dhe Universitari i Kosovës. Qendra Klinike dhe Universitare e Kosovës është njoftuar lidhur me iniciimin e procedurës penale për drejtorin e klinikës së kardiologjisë dhe të shefit të njësisë po kësaj klinike, që KUK rastin do të trajtoj konform legjislacionit në fuqi për mes sektorit të burimeve njerëzore. I sigurojmë të gjithë se do të veprohet bazuar në legjislacionin në fuqi lidhur me këtë rast. Nga ana tjetër, në kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Naser Gjombale, ka mohuar që ndaj tyre kanë pranuar ndonjë ankesë. Nuk e kam këtë informatë se ka pasë një ankesë në drejtim të personelit shëndetësor, por problem menagerial, nësa kemi kuptu. Enda i njërit prej të dyshuarve udhëheci të klinikës së kardiologjisë me inicialet L.P.K., vitin e kaluar ishte ushtruar edhe ankesë nga personeli shëndetësor, të cilët kishin deklaruar se ai po e mbron dhunën pas një sulmi që kishte ndodhur në hapësirat e kësaj klinike. Të njëjtit kishin deklaruar se L.P.K. jo vetëm që nuk ishte marrë masa si udhëheqës ndaj një punonjësi shëndetësor i cili akuzohej për sulm, por se atë e kishte ngritur në detyrë.